Gjithë krishterëve shprestar dhe ortodoks që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet e noritëve, epitropëve dhe ndihmëtarëve të kësaj shtëpie të shenjtë. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njëri dashës dhe ty ta drejtojmë lavdin Atit e Birit edhe Shpirtit të shenjtë. Tani e për erë në jetë të jetëve. Monakëve, etërve, profetërve, gjyshërve, prindërve, fëmijëve, vëlezërve dhe të afërme tanë të gjithë, që nga fillimi dhe deri në fundin e tanishëm, që t'u falet çdo faji bërë me dashje, a pa dashje. Gjallëta dhe preja shëpëtorën e tu, o Krisht Perëndia ynë, dhe ty të drejtojmë lavdin Atit, Birit dhe Shpirtit të shenjtë, banie për erën e jetë të jetëve. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro.
perëndish pëtimtar ynë, shpresa e të gjithanëve të dheut, dhe i mëshirshëm, i mëshirshëm trego, o Zot, për mëkatet tona dhe mëshirona. Se ti e perëndi mirë dhe njeri dashës, dhe ty ta drejtoj më lavdin, atit e biri dhe shpirtin qenj, tani e për herë në jetët të jetëve. Amin. Ja të bëjmë një fotografi të zbresi.